Mashtrimi qindra bizneseve dhe qytetarëve të ndryshëm me shitjen e tolonave ka ndodhur brenda një periudhe 4 ditore. Nga verifikimet e bëra nga Prokuroria e Tiranës, ka konstatuar se shitja e tolonave të naftës në masë të madhe dhe me çmim tepër të ulur që varionin nga 125 deri në 130 lekë për litër, ka nisur që prej datës 15 prill 2018. Super oferta e Galf ka vijuar të ekzistojë edhe për 4 ditë të tjera deri në datën 19 prill kur gjithçka është ndaluar, ku një ditë më vonë shoqëria Galf ka shpallur falimentimin në të gjitha pikat e ushtrimit të aktivitetit të saj tregtar. Në fakt gjithçka duket se ka qenë i skenuar pasi jo pa qëllim dhe administratori i kësaj kompanie Sun Petroleum Albanian, që kishte në pronësi karburantet e Galf në datën 18 prill 2018, ka dhënë dorëheqje nga drejtimi i kësaj firme dhe është larguar jashtë Shqipërisë. Mësohet se brenda afatit 4 ditor në pikat e shitjes së naftës janë shitur mira tolona, ndërkohë ka pasur biznese që kanë porositur deri në 20 milion lek tolona. Mësohet se tashmë hetimi i akuzës së kryeqytetit është përqendruar në verifikimin e depozitave të naftës që kompania Galf grumbullonte sasinë që importonte nga jashtë. Sipas burimeve, nëse këto depozita gjatë periudhës 15 prill deri në 19 prill 2018 kanë qenë bosh, atëherë kemi të bëjmë me një skem klasike mashtrimi. Kjo pasi menaxheri kryesor i kësaj kompanie Albano Aliko dhe administratori Georgian kanë shitur tolona nafte në një kohë kur kompania që ata drejtonin nuk ishte në gjendje nafte. Për më tepër, Prokuroria e Tiranës është duke verifikuar dhe konfliktet e brendshme të kësaj kompanie, pasi ka dyshime se përfaqësuesit shqiptar kanë dashur t'i lënë detyrimet financiare të akumuluara në vite përfaqësuesve kryesor të Galfit në SBA.